më spjegosh dy momente. Një moment ndërlidhet mes teje dhe Xhavit Halitit, shumë interesant. Një ditë vjen Xhavit Haliti dhe ty të akuzon, madje nuk të flet fare, është shumë i nevrekusur me ty, për çka është fjala? Shiko, problemi është ky. Një ditë vjen Zeka tek unë. Zakonisht Zeka kur vjen tek unë lajmëronte. Do vi. Kupton? Por më përpara nuk e di tani raportin, po me sa kuptoj unë, Zeka ka ardhur në Kukës, mas si ka ardhur Bujar Bukoshi në Kukës. Si një ka ardhur në Kukës Bujar Bukoshi, dhe Zeka ka shpëtuar Bujar Bukoshin. Ma spjego këtë pra, atëre hyn të Bujar Bukoshi që tu e ka shpëtu, sepse... Jo, e ka shpëtuar se lidhet kjo vizita e Zekës e papritur të lidhet me Bujar Bukoshin, për ne thash, sepse një ditë ishte imenia Bujar Bukoshi të vinte në Kukës, tani shikoni si është problemi. Me thënë të drejtën, këtu janë disa gjërat neveritshme që unë nuk e kuptoj qish kalojnë edhe në përpara syve të intelektualëve, edhe përpara syve të ushtarakëve, edhe përpara syve të politikanëve, edhe përpara syve të medias, edhe përpara syve të analistëve, edhe përpara syve të historianëve. Si kalojnë. Mas Rambujes u kriju qeveria përkohshme e Kosovës. Dhe për çudi, Bujar Bukoshi vazhdo të ishte kryeministri i qeverisë i Republikës Kosovës. Ore. Tani, ç'është kjo qeveri? Inexistente, kur Hashim Thaçi ishte në Kosovë, kryeministri i Kosovës. Se dikush thot kanë në Shqipëri, ka ardhur në Shqipëri, po ishte në Kosovë, bab. Jo, ka kalu ilegal direkt për Kosovë. Absolutisht ishte në Kosovë, kryeministri i Kosovës dhe një pjesë e ministrave. Siç ishin edhe në Shqipëri disa që duhet ishin. Hynë zbashku me As nuk diskutohet apo. Por problemi është ky zotëri. U arrit një marrëveshje, do në të sharoj këte. Jo, nuk... Në Rambuje. E di, por s'duat të humbaskon ty. Jo, për hir të publikut. E di. U arrit marrëveshja në Rambuje, kur përfundoi konferencan mes Rugovës edhe UÇK-s, që do të krijohej qeveria e përkohshme dhe u zgjodh kryeministri Hashim Thaçi. Po. Kjo është fakt, ekziston letër që po i përmend të letra. Tani vjen Bujar Bukoshi në Kukës si kryeministër për të parë popullin që ishte i shpërngulur. Më kupton? Se i kujt kryeministri ishte ky, unë nuk e kuptoj më. Por sidoqoftë, mua më merr në telefon Xhavit Haliti. Na? Tirana. O shef, kur do tash? Sot ke vizita, realisht mund pa të më thonë që ai Bujari duhet ta sjellim të takoj. Ju thash po. Por ju thash një gjë. Mos mendoni se unë do të bëjmë dakord me Bujarin. Unë do t'i them ato gjëra që mendoj se ai duhet t'i marrë në konsiderat ose paktën duhet të shpreh kundërshtin me të për atë që unë nuk jam dakord. Është i mirë pritur me 7 vjet. Se si zhvillohet biseda pastaj, atë kjo është diçka tjetër. Dhe ai nuk erdhi, është puna e tij. Po më thot, ke vizita së të shëti, sa po vjen ka Bujar Bukoshi, e di, po e di se ta vrasen Bujarin sot në Kukës? Jo, i thash, kjo s'duhet ndodhi. Sa unë e di si s'duhet ndodhi, po atë thash, a kot të mora në telefon unë ta? Unë të mora që merr masa, paktën ne jemi në rregull dhe ai duhet jetë i sigurt të kthehet në shëmien në Tiranë. I thash në asnjë mënyrë nuk duhet të na ndodhin gjëra të tilla dhe pastaj unë kam qenë në takim bile me përfaqësues të forcave speciale shqiptare dhe amerikane. Kam ndërprer takimin dhe kam dalë për të marrë masat e duhura që ai ta kishte jetën krejt sigurt në Kukës. Dhe ju kam thënë eksponentëve të tij që kishin kontakt me mua, i thoni Bujar Bukoshi, bëre nga të duhur se nuk të hyn ferë në kamës aty më gjallon. Më kupton apo jo? Dhe asë kishte asnjë lloj rreziku ma. Kështu që Zeka shmangu gjithë ato rreziqe të mundshme, që një njeri revoltuar, dikush i pa logjik, dikush tjetër mund ndërmerrte veprime, unë mora gjitha masat që tashmë situata ishte nën kontrollin tim. Edhe sigur unë t'isha në tunel, situata ishte gjithçka, unë e kisha nën kontroll dhe u lviste asmiza mo jashtë kontrollit. Ndaj edhe ishte i sigurt
në atë. Ai serdi, kjo unë s'ka nëse punë e vetë. Ma mirë. Por, mas takosh, një ditë bukur vjen Zeka ka unë. Pa lajmëri, se bënde kur. Hynë mërën, i zi, shumë serios, mirë se vjen Zek, më po i hyrë, edhe erdhu të shu bupa ty në atë, me i kultur të zyrës. Shta kuptova fare. Sinqerisht, mendova, a na kanë vra kush. A pas kemi pësu në i humbje diku, a pas ka që kanë thuj në i front diku. Mendja më shkonte për shumë gjëra, po kur nuk më shkonte mendja për në gjë që lidhe me mua, kur. Si kalove Zek, mirë kalova. Asë më tha si jeti, asë si shkon, apo lodhësh, apo ishim shok në të, nuk ishim tu pa për herë parë, apo qëfar. Thash, Zek që pas ke dalë, të një po shosë s'po hecë puna, tha, o shef, kështë qefajt më fliste mua në përgjësi. Kur dojë thash, më duket se kësa e radhe e ke prish fare. Unë? Po, tha, kësa e radhe e ke prish fare. Atëhere kuptova unë se i qëfar poziti që nga Zeka. Në më thënë, Zeka të ne ishte në pozitin që duhe me dënuar varësin e tia se kështë e bërë një veprim. Çfarë kam prishur bre? Kësa e radhe tha ke bot radhi kombëtare o shef. Dhe do t'jap llogari. Mos bre i thash, jo bre. Kjo është shumë e rëndë për ushtarin në luftë. E kupton ti këtë punë apo se kupton? Ti thuhet ushtari që ke bërë radhi kombëtare. Është pa imagjinueshme. Do më thonë, për te derës ishte gjyqi ushtarak, sipas kësaj logjike. Dhe ky kishte ardhur më thoshte që ti prej sotit nuk ekziston më. Tash jo bre, tha po. Fol bre çka kam bën? Tha Bujar Bukoshi ka bler 54 milion dollar armatim, municione, pajisje ushtarake, ti ka sjell ty për t'i magazinuar dhe ti ke marrë s'ja ke dhënë më. Kjo është tradhti kombëtare. Ti ke sabotu luftën. Realisht e kishte të drejtë. A unë qesha, Zeki, thash, pash zotin, se më ngrive gjakun, a për shto ke ardhe, i është qestu ka shumë, a? Se Zeka më donë të mua. Më donë të pa, nuk hesitonte të më sakrifikonte, në qëfëse unë vërte kisha për tradhtisë, a i prana ishte komandant, prana ishte drejtues lufte, se për ndryshe s'mund t'ishte në atë tyrë. Mos bëj shaka, tha, situata shumë e rëndë, tha ti, më qesh. Ajtë Zeki, thash, Allah i le, thash, mos u shqetëso fare për punë, qetësoj veten i thash. Qetësoj veten i thash, se ti i di ku janë depot, i di ku janë njerëzit, i di ku janë mjetet, dhe ti e di se përveç mjeteve të tua, në ushtrinë time nuk ka asë një gjoj, jo fishet, të askujt tjetër. Për ne, thash, mos u shqetëso për punë. Ora flet seriozisht, ja jem veta, jem normal. Po thoshte ai se s'po mbledh të dot vetën tani kjo. Po jam shumë normal, bre, ti thras njerëzit tani shko merri ku duhet, thirrë edhe Bujar Bukoshi, shkoni të dy bashk, edhe shifini ku janë materialet, ti tregoj Bujari ku i ka dhe ta marrë vesh ta di edhe unë përgjegjësinë që kam. Seriozisht e kjo, shumë seriozisht e kam. U qetësu ishte di Zek, sepse kishte ardhur, kishte di se kishte ardhur truni ti nga Tirana tek unë, kupton? Sa kishte ardhur me thënë një ultimatum, nuk e din deri në nivel duhet shkonte kjo situatë. I pa makinës me herë, për Tiranë, i shkova Halil Bicës në zyrë. O Halil i thash, po ju doni të bëni që të më dënojnë shokët e mi, deri këtu ka arritur paburrëria juaj, deri këtu ka arritur veprimtaria juaj, po çfarë të keqe keni parë nga unë ju? Përse ju doni të bëni që shokët e mi të më dënojnë mua? Jo, është një keq kuptim, ne kemi pas, jo kemi bërë, jo kjo, jo ajo, s'ja fali kur Halilit të unë. Kur s'ja fali? As Bujarit. Kur s'ja fali? Na kanë bërë në këtë botë e në atë botë. Deshën ata që shokët e mi të më dënonin mua? Deshën ata që shokët e mi të më akuzonin mua si tradhtar të luftës? Pse? Pse? Cila është arsyeja? Ku e kishin synimi? Pse, ku?
E din ata, thirrë dhe pyeti, se e në gjallë, nuk kanë dekur. Se në pyetje 54 E ku e ke, milion. bujarin, e ke zënë kryeministrin? A ke zënë kryeministrin? Thuj, hajde këtu e kalzon, pse? Unë nuk e di se janë 7-8 si avdijamra. Nuk e di, jam stani. Kupna bëja. Kur nuk e harroj. E përjetoj si momentin më të rëndë të jetës time. Sepse ai që unë e njifshem për Zot, e njifshem për Zot mas Zotit, e merr vesh apo jo? Që Vitalitin, e kam njohur për Zot mas Zotit. Let me ekzekutonte me dorën e tij, kur ti donte, i qoftë halal. Sepse ishte duke kryer një vepër madhore. Kishte në drejtim një vlerë kombëtare, një flori kombëtar. Më kupton? Dhe nuk mund të veprohej në këtë mënyrë me kaq papërgjegjshmëri dhe të kalohet kjo punë me vallaj, janë një keq kuptim i Halil Bic. Do të thonë një keq kuptim. Nuk është normale kjo. Por kështu rrjedh kanë punë këtu tek ne. Që për mua, me pas mundësi, ata o gjenë $54 milion, o shkojnë atje në Beirut, të rrinë atje 60 vjetë, sa duhen me jetu. Me kanë shteti funksional. Që atë $54 milion, që si pas aty një janë blerë dhe janë fut diku, ata kanë ikur, nuk janë mo. S'kanë ardhur drejt me kanë shku drejt dikujt tjetër, ku kanë shkuar, nuk e di, si ka gjetë kush, as s'është marrë kush me këtë punë. Zega i shketu këna që unë nuk isha fajtor, i ku më punë vetë, unë shkova i thash, ajta një keq kuptim, nuk kemi pas në gjë me ty, po kështu rrodhi, dhe bujari si dha përgjegjësi kërkujt, dhe ku janë paret? $54 milion, ku shkuan, kush i mori? Keq kuptim. Keq kuptim? Po. Mirë, është keq kuptim që kushton $54 milion veç. Me $54 milion ngrihet një ushtëri kom. Në kohën kur brenda ishte mungesë të mërshme e armatimit brenda Kosovës, sidomos në zonën e Drenicës, ti e din ma mirë. Po s'do hym në atë temë sa është temë shumë e gjatë. Shumë temë e gjatë. Tani, po ta bëj një pyetje. Ju e dini fare mirë që edhe gjatë luftës, mediat kanë bërë spekulime nga njëherë të palejushme. E thot një komandant, madje thot që ka shumë gazetarë që po raportojnë nga restoranet, nga kafenet, edhe po paraqiten si kur janë vijat e frontit luftës. Ka ndodhur kjo. Ka ndodhur. Ka ndodhur kjo. Mile kam rastune që thot, a di dikush a di general, unë kam qenë vit parë, i thash gjo, ti më ke pa vetë, i thash po, a që atje ku të kam pa unë? Tha po, ka qenë 14 ta. Vija parë nuk ka ku të jeshti, vija parë është ati ku është. I thash, a ke fjallën përse ati ku të kam pa unë? Tha po, ka qenë 14 ta. Publikisht, bile në atë muhabet ka qenë Agim Qegu prezent. Kura po ki muhabet. Mirë, po s'ka nësi. Ma spjegon momentin e spekulimit të zërit Amerikës. Shiko, zëri Amerikës kryo një shqetësim, sepse në Shqipëri, pas vitit 91, zëri Amerikës konsiderohet zëri Zotit. Po. Po e tha zëri Amerikës, sikur zëri Amerikës nuk e di. Ata djemë tanë janë edhe atë zërit Amerikës që japin informacione këtu, dhe një Armand Merod, ai mund të jetë gazetar shumë i mirë, po në atë moment i papërgjegjshëm. Po. Që unë i kam kërku llogari, ai ka bërë autokritik 1000 herë. E kam thirrur atë, i kam kërku llogari, ai ka kërku falje 1000 herë për atë moment, por që domin e bëri. Domi ishte sepse zëri Amerikës dha lajmin që ushtria serbe hyrin Baramsor. Jo hyrin Tropoj, se hyrin Tropoj është diçka tjetër, domethënë paktën ka zonjë cop vend. Po hyrin Baramsor, domethënë hyrin qytet. Atë ditë ka qenë një ditë me shi imt, me mjergull të ullë për toke. Gjithë Malësia ka qenë në një mjergull. Dhe, me thënë të drejtën, situatat impononte, ishte dyshuse, kjo, ambienti, koha, pikpa me meteorologjike. Ishte dyshuse, se s'lide me pas as 10 metrë para vetes. U dha informacioni, tani imagjino, presidenti, kryeministri, ministri mbrojtjes, shtabi përgjithshëm, të kërku në telefon se çfarë po ndodh, dhe gjithë më referoheshin mua. Unë u thëshëm nuk ka problem bre, se djemt janë në front, mos keni merak bre, djemt janë në front, e di unë që është situata shumë normale. Jo, e ka thonë zëri Amerikës, kanë hyrë së në Baramsor. Po jo bre, mua të ka rënë brigada, ti se ke divizionin në kontrol fare. Po jo bre, nuk bindeshin ata shetu me shumë, nuk do merreshem me ta unë. Edhe unë
mora Nasimin. Thjesht sepse dishëm që Nasimi ishte në pikën më kulmore, më të egër të vendit, dhe kishte në kontroll gjithë dhe para Nasimi nuk mund të hynte serbi në Baramsor. Dhe nëse Nasimi ishte në aty ku e dishëm unë se është, normal që serbi duhet ishte aty përpara Nasimit, aty poshtë. Dhe në telefonat satelitor për mua janë mrekullia asaj lufte. Mund të ishin ata shumë probleme do kishim ne. Mu mi patën sjell 2 telefona satelitor, një në zyre, një që e mbajshem me vete në makinë nga do që shkoshem për të komunikuar që të vend, dhe unë va di shumë për njerë atyre telefona. Dhe më ndërën, ku je mërbirë? Në detyrë jam, tha. Nuk je, bre, thashtë, me qenë ti në detyrë, nuk je zëri Amerikës që Serbia ka pushtuar Baramsorin. Si e pushtuar Baramsorin Serbia, nga kali Serbia. Unë jam këtu ku kam detyrën time dhe pas ka kalu Serbia në Baramsor. Që kemë Baramsorin, ta Baramsori është në regullat e punë vetë, unë e shoh Baramsorin. I thash, nuk shef kur gjë ishti, thash, po, a je vërtet në detyra jetë ku përshavë mu, mos ke iku diku. E nuk di gjë që të paktën t'jemi sigurt. Thash, në shta, kush e di? Sigurisht. Sepse mund të kishte shku diku me detyra në diçka tjetër, nuk ishte ati ku dëshëm unë edhe nuk duhej marrë. Prandaj thash mos bësh aka me mua tani se kjo është shumë serioze. Njeriu më i besuar që ka mund në drejtim jeti, jo se su besoj të tjerëve, nuk isha komandë në brigadë atje dhe isha komunikuar me të, po tani për ta thash edhe ti duhet të më japish shpjegim, po për ne jam këtu në detyrë, tha. Nuk jam të besuar Nasim. E po mos më beso, hajde shefim, tha. Po ku ta shefshem unë? Unë ku kësa jetë e majtë bjeshkë, që ta shefshem unë? I thashu Nasim, a seriozisht do me të pa? Po. Me që do me të pa, sa ke orë? Ora është 6. 6, do me thënë 6 e darkës ishte. Kur të vinë e sërmërama ora 6, dua një serb të gjallë në zyrë. Syrë do në ta. Ajtë një tjetër, e mbyllë të. Edhe e lash. Realisht kërkesa ime për serbin ishte shumë serioze. Jo thjesht për ta provokuar Nasimin. Po ishte shumë serioze sepse Nasimi mund të vepronte, Nasimi është shumë besnik. Nuk e di, ju jeni shoka, po Nasimi është besnik, është tarim, e do atë dhe unë. Nasimi është ai i vetmi luftar që thotë, o unë inshallah më jep Zoti fuqi të luftoj vetëm mos turproj veprën e babës. Domethënë, prej ti e kam ngju që të luftoj vetëm mos turproj veprën e babës, jo për të fituar diçka për vete, po vetëm mos turproj veprën e babës. Domethënë, që e kam ngju disa herë prej tij. Më kupton çka më ka met në kujtesë si gjë shenjtë, se kur njeriu shprehet në këtë mënyrë ka shenjtëri brenda vetes. Edhe ka pas një baba të madh. Bat Smile. E kam njohur, por domethënë jo, marr si element shenjtërie të djalit në kuptimin e rrjedhës së trungut familjar, që ka shumë rëndësi për njerëzit. Edhe tani, domethënë ishte momenti kur ti po verifikoje zbatimin e urdhërave të Nasimit, e ishte apo s'ishte në pikë? Jo, nuk ishte qëllimi tani, se tani unë i besojshëm Nasimin plotësisht, po qëllimi ishte edhe që unë duhi me bëj një veprim të tillë sepse duhi bëj një publicitet i dorëzimit të robërve, se serbët ishin shumë të poshtërore. Nuk dorëzoheshin ata, edhe kur rrethoheshin, edhe aqit ishin shumë punë. Më kupton? Ne nuk do të me hidhro ata që rrethoheshin, do të dorëzohen, të ikën punë vetë, robër, si që janë robër gjithë. Ata nuk dorëzoheshin, se kishin frikë se na vrasin. Atëherë duhi bëj një shembull, që serbët kuptonin që po dorëzohen robër, këta nuk të vrasin. Shkon në drejtimin e duhur. Dhe ky ishte një nga arsyet që unë e kërkova këtë. Dhe ashtu u veprua realisht. Tani, përgjithsisht nga ora 4 deri në 6 duhej me pushu se nuk kishim nga mjamajt, ashtu me gjithë kput, me gjithë uniformë, veç me shtri kokën diku ku mund që. Ka pas shumë raste që edhe copa bukës ngele në dorë duke hangër dhe zim të gjumi. Dhe ishe duke, edhe atë natë ishe duke pushuar në këtë mënyrë, kur zhurë më zëri Nasimit, diku ora 6:05 e mëngjesit. Oficerët i thoni mos hyn. Ai do hy. Edhe bërtis Nasimi u qova unë nejë në krevat, po si që isha nejë në kështu, i veshur, i mbatur, kishtë nejë kështu, u hap dera. U hap dera, hamër tha, qa flen dejnë direkt tha. Qa o ta dila tja, hajde tha, të dash ta marrë shatë serbin se ta kam pru aty për jashtë, apo të ta bje këto mrenë. Unë, përshorën, ora 6:05.
Egar mbushur i thash, kam thënë ma bjerë në 6 darkës, jo në 6 mëngjesit. Se u gëzova shumë, me thënë të drejtën. U gëzova jashtë masë, që ai ma kreu, ma zbatoj, ma realizoj atë kërkesë. Edhe mirë, e prita pastaj, e përqafova. Biseduam, thirrë ata shërbimin informativ, se tani kështu funksionon rregullat në shtet. Shërbimi informativ i shtetit, shërbimi informativ i ushtrisë, ju thash merrni atë, 4 orë në dispozicion e keni. Dhe organizoni punën. Ata morën pyetje ata çish duhet me marrë, çish ato. E ti di më mirë se unë ato gjëra se ke qenë për jashtë. Në të, se të pash që kështë qenë aty se të pash që kështë filmuar, se të në divizion e ke filmuar ato. Edhe, nuk e di se ku e ke filmuar, realisht. Vetëm Nasimin e leju në rojat me hytet e se kësë pyti. Po pikrisht. Edhe me ta thonë drejtën, unë u fregova, thash se na vrosin, se duke i dit pak... Nasimin e njihnin. Normal. Ishte i plotfuqishëm aty. Po atë kujtohet një moment, ndoshta ka qenë 2 apo 3 javë, para se të ndodhte kjo urdhëri që i the Nasimit që të ma sjellsh një ushtar serb të gjallë, në kohën kur ishim zyren tonë dhe ti po i spjegoje Nasimit përmes hartës në cilat pozicione duhet të jetë. Dhe Nasimi që i mori shishat e Coca-Cola, ka qenë ndoshta momenti ma interesant i jetës time. Si gazetar, unë isha shtrisha gjysmë i vdekur nga gjumi, dhe që thash, o babush ti me hardna me Coca-Cola e kemi shi, a? A ka qenë moment i bukur? E majmen si moment, po shiko. Por Nasimi ka qenë vërtet luftar i madh, për mu. E majmen si moment, edhe trem shumë i ka shumë madh. momente të tilla. Dhe njeri me shumë humor. Por, shiko, Nasimi është luftar i mirë. E përmene Çeçenin, Shumë energjik. e përmene Çeçenin, Milazimin. Po. I tha, Vetëm një ditë ka jetu i shkreti mas i ka shku në front. Më është dhem jashtë masë, sepse i thanë, mos hajde, më thënë, do rrinte pranë meje, kjo Çeçeni, që unë si amsova të shemrin kur. Se i thishin ata krejt Çeçen, ishte i dobet, me ta flokë që i rritin kështu, të egra që i rritin nga Gjermania. Hapur, edhe... Po Nasimi po i thoshte tek humori i zi i luftës. Nasimi po i thoshte Milazimit që hajt bre se edhe me uvrati je i vogël s'na harxhon shumë tokë të Kosovës. Edhe këtë humor e ka pas Nasimi, edhe me Xhemail Fetaun. Thoshte me vdek Milaimi pak ma i gjatë e ky zan ma shumë territor. A kupton? Po ka qenë njeri edhe me humor shumë të madh me Shiko, atëherë bëshin veprime, më kujtohet se hinit të më kështu. Po pse desha pyetjen te Nasimi me ta drejtu pyetjen, se e bëm një parantez për të përshkru pak karakterin, personalitetin, ka qenë i burgosur politik, me tërë familjen. Pse pikrisht këta djem halal të Kosovës, prej disa qarqeve të caktume, shumë akuzohen, shumë thyhen, shumë... Pse akuzohet Nasimi, nuk mund të akuzohet Nasimi. Po për disa qarë që po thamë. Qarë? Po se ka qenë sabotusi luftës. Maksimumi Nasimin mund mos i përmendin emrin. Po për qare, për të akuzuar, zë se shanë do të kush, asë akuzon do të kush. Jo, për ta akuzu, po e akuzojnë. Ma djetë këto ditë se ka qenë mercenar në luftën e Kosharës, se ka qenë i dërgumi, i të tjerë. I shtapit përgjithshëm, po. Ka qenë i dërgumi shtapit. Këte desha të Po ka qenë i dërguar në ushtrit vetë. Ku, pse, qëfar ka? Ka qenë i dërguar për qenë afër frontit, qëfar ka? Ka pas edhe tjerë dërguar në përreparte në për njësi shtapi përgjithshëm. A duhet mos ishte aty? Pse s'duhet ishte? Nuk ishte në ushtrin serbe i dërguar. Se merdi një eksponent i këtyre, edhe tha ti s'ponale me hinë Kosovë. I këtyre që bëjnë kështu. Sa po, i thash po s'luftove mirë, nuk la me hinë Kosovë. Për na jam këtu unë, për të mbajtë qelsat e kësaj porte, nga Korabi dhe i në Plave Guci. Për të qelsat kësaj porte jam unë këtu, nuk jam kostë. Po ne tha edhe po s'deshe ti, tha do të hymë, tha. Do të hymë edhe nga Kroacia. Qesha me sarkazëm, me mlef dhe me neveri. I thash po.
ju mund të hyni edhe nga Kroacia. Sepse që të hysh nga Kroacia, më zotëri, duhet të kalosh nëpër Serbi për të ardhur në Kosovë. Dhe nga Serbia ju mund vini. Më kupton apo jo? Edhe të tilla marrëdhënie ka pas atë kohë. Po nuk dua të acaroj situatën. Sepse kemi mjaft serb dhe armiq për te shqiptarëve për të marrë me ta. Kur të marrin punë me ata, hajde të merrem edhe me njëri tjetrin. General, mbas luftës, me qenë se edhe jeni... Jo, mos më dik mas luftës, se kam një problem Mirë. që dua ta trajtoj shumë, për arsye se dua ta sqaroj ty dhe gjithë shqiptarëve në moment. Në Kolç ka qenë një repart i strukturave të Pujar Bukoshit dhe të Halil Bicës. Mirë bere që... Një Ramabaja, se si e ka pasemi e harroj tani. Nazif Ramabaja Nazif Ramabaja. ka jetu në Suedi. Nuk e di, nëse është Nazif, por Ramabaja e di. Nazif, ta E kesh kam letrat unë, po tani nuk i kam letrat këtu që ti tregoj ty, se unë kam me dokument, me firme, me vula, ku na bëj? Mi jep masandej, Jo, nuk e di kur t'jap, në herë. në regull. Kishte 30 e sa oficera në repart. Dhe vetëm 400 metra për te ati, ishin 2500 ushtarë në fushim të ushtrisë simtare të Kosovës, që stërviteshin për shkon front. Dhe unë kisha arritur puna deri aty, sa që kapteri kishte 60 ushtarë në komandë për t'i stërvitur. Se s'kishte mo njeri që të merrej me ta. Dhe unë dërgova njerëz, do thash, to një atyre oficerëve 30 oficerare. 30 oficerë do të thotë që nga 30 veta, 900 ushtarë të mërshin stërvitje pa problem fare. Po ti të thotë të stërvitsh 900 ushtarë. Që një mërë oficerë që shkën në stërvitje, mos më rrinë aty, vetëm 400 metra largë ishin, a merë vesh apo jo? Hanin, pinin, shtrieshin gjithë ditën, lushin shahe domino. Unë kam qenë 1000 herë atë në repart. Dhe atëherë, kur poshtë ata nuk po e pranën këtë punë, ju bëra një shkres zyrtare. Në shkres nuk desha të merrem me i njës, se unë kam qenë aty 100 herë, thash, por thjesht thash, prezentoni me urgjencë kush jeni. Keni afat, nuk e di, 3 ditë më duke të thasha, nuk e di sa thash. Në të kundër të ju arrestoj. Komandanti divizion, firma vula, është dokumenti, është protokoll. Dhe shkoj korrieri, dorëzoj shkresën në repart. Ky Barama Baja merr atë dhe më bën një shkres, mua, përgjigje. Unë jam në shërbim të atë dheute, jam të kej shërbyer kombite, në qoftë ju e dini mirë se kush jemi ne, ju e dini mirë na njihni ne, pse si që nga mundu që ju s'na njihni, ju po doni të sqaroheni për këto probleme dhe të përcaktoni se çfarë duhet të bëjmë ne, bisedoni me ministrin Halil Bicaj, më thot mua edhe firmos Ramabaja më fut, i dhe dhe vull në repartit të tia. E kam unë atë letrën. Më kupton apo jo? Kjo më befasoi mua. Ky ka qenë edhe dëshmitar në Hagë për informacionin tanë. Kundër kujt? Nazif Ramabaja kundër Ramush Haradinit. Seriozisht e Po, ke? po. Seriozisht e ke? Shumë seriozisht. Edhe më vjen shumë keq që ti nuk e ke ditë. Nuk e di. Nuk e di. Që nga turpi mas për ta. Turpi mas për ta. Vazhdo. E mirë. Edhe, si që duket i vajti informacioni Halil Bicës. Imagjino, në atë repart, kishte edhe të lëlloj pajisjesh. Në mënë aty këm pa unë edhe motora nga këta që ecin në përbjeshke. Ki parasysh këta motorat Dëborës. me kështu që ecin në përbor. Po, po. Edhe të tillë kishte. Ka pas, e vërtet. Më kupton? Atje në Kolç. Jo 1-2, po me 10ra. Edhe pajisje tjera, deri edhe mitraloza 14.5 kundërajror me 4 lyka kishte aty. Të shtisë shqiptarë ishin, po që ja kishin blera, grabitura, nuk e di kush, po kishte gjithçka. Kjo s'më intereson të mua. Ishin tu që gësë dhe letishin tu që gësë. Nuk më hynde bon shumë kjo. Ishin një 4 tunele që kanë qenë të Radio Kuksit, aty që ishin mbush me plot. E një ditë bukur, më informojnë mua djemt e UQK-s, më thonë, kanë ardhur 20 maune dhe po ngarkohen me material në Kolç për të ikur. Mos bre? Po.
Si është puna, kështu e thira Gjemshit Krasniqin. Se ty të kanë akuzu mas shumë të për qëtë punë edhe Agron Haradinin edhe disa Olet më akuzojnë që tjetër, nuk kam kryer detyrën time dhe biles se kam kryer mirë, pse si kam arrestuar ata po i kam lënë t'ikin. A më kupton? Unë e kam kryer mirë, po se kam kryer mirë, tamam. Në atë linjë që duhet. Leq më akuzojnë mua, se vrasmenë që më akuzojnë mua. S'kam bërë asnjë gabim unë. Asnjë gabim kombëtarisht. Në pa që bën gabim e kam bërë ligjërisht. Kombëtarisht s'kam bërë asnjë gabim. Jo mua, ti je i sigurt për këtë. I sigurt. Në 4 ciprisht. edhe këta po i ngarkonin kamionat. E kam thirrë Gjemshit Krasniqin, që Gjemshit Krasniqi ka vlera, që sot e akuzojnë si kriminal, është i vetmi kashak në Ballkan, ëh. Kupton? Që i ka shpëtuar atë natë njerëzit të mos vritën. Që të mos ketë gjakderdhje, do kishte gjakderdhje. Ushtria, ajo, policia ushtarake, e ushtrisë shqiptare të Kosovës, del në Kalimash, është një urë atje, në prerut Kalimashit, edhe zënë urën për të mos i lejuar të ikin për Tiranë ata. E zënë urën, diku nga ora 10 e natës, atë dojnë të ilin natën, që mos ishte kush, kishin ngarku 20 maune me armatim, municione, pajisje ushtarake, gjithçka që kishte pasur kolç për tikur drejt Tiranës. Pash zota, kishë mbaru lufta, apo ishim lufta Jo akoma? më ishte në luftë, ore, merr vesh apo jo? Çka kishte marrë lufta? E ku doj që ishin armë me bo luftë Tiranë? Me pushtu Tiranën, ku dy shkreti? Shiko, thash unë, Halil Bici ndërroi drejtimi i udhës në 99-ën. Rruga që i kisha caktuar në tetor 98-ës për më ardhur drejt meja apo drejt Tahirit, ai siç ishte drejt meja u kthy drejt Tahirit dhe grabitën sa ushtar këta. Në Durrës, kur vinin djem për të ardhur në front sipas thirrjes së shtabit përgjithshëm për mobilizim përgjithshëm, i grabitën ja 200-300 veta i quhen në Broj, në Drojt Mamursit. Ka qenë një bazë, një qendër stërvitore e studentëve të Universitetit Tiranës atje, kur bëshin studentat stërvitje ushtarake që ka qenë në kohën e Partisë Punës, në lugin të Brojës Mamursit atje, edhe në atë gazerm i vendosën këta trupat një 200-300 veta që i vodhën ata, i grabitën nga Durrësja, nga i grabitën, i qunë atje, realisht i vodhën, e merr vesh apo jo? Pavarësisht aty ishte edhe djem që i shërbenin ushtrisë të Kosovës, që i jepshin informacion se çfarë zhvillohet atje. Dhe mos kujto se nuk e din kush edhe parullën e atij që do të shkojmë në Kosovë të vrasim gjithë komunistat të Tahir Zemrës që udhëtoshte luftarëve atje në Brojt Mamursit. Ta kupton, janë shumë banale këtë punë. Por ky repart punën në vartësinë në komandën e Tahir Zemrës. Tahiri s'pas ka qenë komunist, a? Dhe nuk e di. Dhe në vartësinë e Halil Bicës. Jo se ka qenë ushtarak i Titos. Nuk e di. Nuk e di, më intereson, nuk do të merrem me ta. Për mua është një njerëz që ka trajtuar vetveten, tokën e vet, familjen e vet, më intereson fare. Dhe tani ky njerëz ishte komandant. Bile kam pa një mision tuaj, që ky Bujar Bukoshi shkon ai inspekton dhe ai raporton zoti kryeministri i Republikës Kosovës e jep televizionin juaj, pa piktorpi, domethënë jepen edhe emisione të tilla në televizionin tuaj, turpi i madh. Kur kryeministri i Kosovës ishte në Kosovë, ishte Hashim Thaçi, ishte atje në Kosovë dhe ishte duke drejtuar luftën. Jemi me djumi lirë tash. Mirë me djumi lirë, po jo me djumi banal, sepse historia nuk bëhet ashtu siç do të qevi dikujt. Edhe mu kanë me m'akuzu plot pse ke thirrë Kudusilamen. Po, ë? Edhe mu do më thonë pse me thirrë generalin që na i... Jo, unë nuk jam disa në vendin kërkujt, unë jam në vend tim. Dakor, po... Unë nuk jam ullë në karriget dikujt tjetër. Mirë, Ai ishte ullë në karriget kryeministrit, kur kryeministri ishte dikush tjetër. Amo me djumin nuk ka faj. Se jep, po si me djumin ka faj, po si. Nëse nuk duhet... Ne kemi zëvendës kryeministër Bujar Bukushin, po. E gëzof që mbajnë, unë nuk e dua hek. Po atë Nuk e hek mërba? Atë thuja shokëve tu, jo mi. Më lërë. E mirë, vazhdo të tema. Mos më prek plagë që i kemi të njëjta, të lutem. Problemi është që... Sepse unë edhe 2000 vjetë do i haja këpucët e mija, dhe unë nuk do ulesha në pushtet me disa njerëz. Mirë, kjo është çështje tjetër, nuk i takon kësaj bisede. Mirë, po prandaj kum ne gazetarë. Shiko, edhe unë nuk kam blen bëhem gazetar, nuk e bëj dot atë punë edhe po të dua. Çështja është që kjo nuk do të thotë se unë s'duhet të kem pretendime për gazetarët.
Këta i ngarkuan pajisjet, thashun rruga Alilbis u kthy. Tani le t'ja vjen emrin që ç'duan Alilbis, për mua ai bëri rrugë mrapsht. Sepse kontakti ka pas me mua, marrëdhënia ka pas me mua, atje ku duhet kam qenë unë. Të tjerë mund të jenë, po unë, ato si kom pa unë, atje ku kam qenë unë, nuk mund të kenë qenë atje ku kam qenë unë. A e kuptoni? Në le të flasë kush të doj. Kështu që ai po merrte tani 20 me unë, me armatim, municion dhe pajisje ushtarake dhe po ja çonte të Herzemës në Ndroj, në Drojt Mamursit. Dhe unë nuk befasova. E qova këtë djalin Gjemshitin që të thash, i thash urgjent dhe të mos më ndodh incident. Të mos lejon të kalojnë, por të mos ketë incident. Dhe realisht ndërhyrja tia i mbajti situatën. Këta shkuan dhe kërkonin të kalojnë me forcë. Në për kalimash. 20 makinat ishin marrë me Qira. qera. Ishin makinat kukciane, bile unë jam befasu mas para një 2 vjeç, kur kam marrë vesh të një mike imi ka qenë një nga shoferat asaj kolone. Bashkë me shtëpije. Unë se kom ditë, para 2 vjeç që kam marrë vesh, ai kishte qenë në atë kolonë. E kanë pagu të shkrejtë. Po, ishte pagu parë, po. Por ja çes po ban. Edhe, mirë, i mbajt në ta. Tani, udhëheqësi kësaj kolone ishte Ahmet Alushani. Ka qenë një, mos kofsha gabim Kemal Shaqiri. Mos kofsha gabim, s'do ta akuzoj. Po Kemal Shaqiri ka qenë oficer i lartë edhe ai një kohë, Po pastaj ka qenë edhe një, ose ja harroj, edhe ky oficeri që ka qenë me, edhe me, që bëri lëvizjen hekte, ky që erdhi me atë kastratin, me nesh kastratin që më tha mua komandanti i zonës Pashtrikut, që i thash po pranove ushtar, ky oficeri gjatë. Edhe ky, këto 3 kanë qenë. Po s'po ja maj me ne. Nazifje ka qenë me ta, Jo, Nazif Ramabaja? Nuk e di Nazif mund të ketë qenë makinë, po unë flas me mua që ka kontaktuar me mua. Okej, në rregull. Këto 3, domethënë, po kreu ka qenë Ahmet Alushani. Qendra për mjekësi fizikale dhe rehabilitim Banja Nëna Naile në Klokot është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, uji termomineral që buron pranë banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, peloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiu, janë garanci i suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve, respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne do të gjeni ngrohtësi në 4 stinët e vitit. Fadilis ka qenë Fadil Demiri, ja. Jo, le Fadil Demir. Fadil Demir pastaj ishte bomo që kanë as tjetër problem puna Fadil Demirit. E din Fadil Demir, njeh mirë Fadili. Në rregull. Nuk merre me ta. Ai vazhdoi punën e vet. Fadili ka qenë në Shega. Ka qenë krahun tjetër. Ishte atje dhe erdhi ka unë, kaloi këtej. Dakor. E din ai. Ka komunikuar me mua Fadili, e din. Mirë. Edhe ç'a ndodhi te ura? Tani ata nuk lejonin të kalonin, këta tentonin të kalonin, makinat ngelen aty, deri në orën 1. Natës. Rreth orës 12 kështu, mas i kalon orë 12. Përfundimisht, Ahmet Alushani thot, e di unë kush na ka bllokuar rrugën. Hajdeni thot se zgjidhun këtë problem. Se ata ju kërkonin, ai komandanti i urës thoshte, unë kam urdhër të mos ju lejo të kaloni. Po nga kush e ke? Po ç'keti nga komanda ime. Unë kam urdhër të mos ju lejo të kaloni. Ahmeti nga ora, mas i kalon orë 12 natës, që tentojnë të kalojnë, nuk i lejon, dhe di unë kush e ka urdhëruar këtë punë, e zgjidhi unë këtë punë, edhe i kthehet vetë i tërheqësi makinës, edhe kthen prap, i lën ato aty, kthen prap edhe ishim duke nejt, duke prit, ishim të ditë se do të vije. Realisht ishim të ditë se do të vije, s'kishte ku shkonte, s'kishte ku mbyte, edhe po donte. Dhe në ora 1, më thonë, ka ardhur Ahmet Alushani me një 2 oficerë ndër. Bini më rënë. Kanë ardhur në zyrë, bile bëra shaka unë Mahmetin. Dhe Mahmet, ku je Mahmet, dhe në thave sytë, ke humë gjithë të kohë, nuk të kemi para sekundi, po ja punë detyrat kështu, me sa kuptoj unë tani Ahmeti ka qenë në detyrën e shefit shtabi përgjithshëm, pas Halil Bicës. Me sa kuptoj, nuk ka pas me deklarat, po nga mënyra se si veproi, kuptova që ky ishte ngjitur në karrierë. Ahmeti ka qenë djalë i mirë, realisht, oficer i mirë profesionalisht,
Dhe, çfarë s'ke dali, thash? Sa po ne si mas urdhëresës tuaj për ta lëshuar kolshin, tha, erdhëm dhe ngarkuam materialet dhe efektivat për t'i quar për Tiranë dhe na ka bllokuar policia juaj ushtarake dhe s'po na lën të kalojmë. Policia ime ushtarake? Po. Jo, nuk kam asnjë policë ushtarak, unë s'kam në raport deri tani që policia ime ushtarake është përballur me ju. Po jo e divizionit, ajo policia e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ajo, mundet. Ku kështu? Kështu. Se ku jeti Ahmet? Sa po unë jam duke ikur. Ahmet, e ke thirrë mendjes? Pse? A ke tradhtu Ahmet, a? Si kam tradhtuar? A jetë shuar më ti me municion për Tiranë? Po lufta këtej Ahmet. Kështë tyrën në Tiranë ti? Ti të më shku me armatos njerëz me godit shtetin tim? Shtetin që më ka dërgu mu këtu që të mbre kufirin? Ahmet? Qa ke bo Ahmet? Jo, në të mënyrë, ta, ne do t'i qojmë, po t'i qojmë burrel, ta. Po t'i qojmë burrel? Ata ushtarët e burrelit do t'i marrë t'i qoj këtej. Pse do t'i bajnë ushtarët në shpinë për i burrelit t'i bjen këtej? Pse Ahmet? Pse ke bo këtë punë? Ahmet, pas ke tradhtuar. Po jo, më vjen keq, ta. Më vjen keq. Thash Ahmet, si tjetë puna me bo kontrat, që më mga mu, po kalo për asfalt, i shkon Tiranë, më bëj kontrat me Miloševićin, s'ka nevojë bo kontrat me ty. I thë Miloševićit, shiko, asfaltin ta liroj, ti vazhdo shkon Tiranë, veç mos u nga me mu, edhe shkon Tiranë, se s'ka interes mu nga me mu fare. Më shkon Tiranë, pushton Tiranë, është rregullaj, pa humje fare. Atëherë pse të bëj kontrat me ty, unë të liroj asfaltin që shkon në Tiranë, kur mund ta bëj me Miloševićin, jo burr më mirë se ti. Jo, po jam këtë kuptim, jo qysh, jo ku, urdhri ministrit, qa urdhri ministrit mërë? Që është e ministrit që, po ministri mund të ketë tradhtuar, Ahmet, po bëjë burë, bre. Thuaj jo ministrit, se nuk bën kjo, se kjo tradhti. Jo, se nuk, a ka mundësi të flasë me ministrin? Po, shko falë. Kuptoj, të telefoni satelitor më ta. Ahmet e dintës, Ahmet e hynde ditën në zyrën time në nërë intensive, realisht, Ahmeti ka qenë një oficer që unë i kam besuar, ishte djarë nga Presheva, bile, e përkëdhelqem nga pak, të qëmë marrëm ke Kosova, qëmë ke Presheva, kështu e ideojshem unë atë, edhe shkon atje në telefon, se që kanë bisedu me Halilin, unë nuk e di. Por, e lëshon edhe telefonin hapur edhe vjen ka unë, të generala ka mundë si të bisedosh, ministri ka dëshirë të bisedoj me ty, po se e thash, unë greta shkova, duhet jeta. General tha, po na pengon, tha, kjo tha që ne deshëm të lirojmë ato si mas fjales tënde, o Halil. A di në Halil se të kam thonë një fjallë në tetor, ka 2 rrugë, a di, o Halil, po mora rrugën për këta hiri, mora Halil. Po që vlerë kje, pëse ku të në merë në telefon mua kur more rrugën për të Halili, të Tahir Zema? Po jo Halil, mos u merë më me të punë. Kjo lëvizje nuk mund të lejohet. Nëse unë lejoj këtë lëvizje, tradhtoj komin shqiptar, tradhtoj shtetin shqiptar, mua duhet të më arrestojnë me njëherë dhe të më ekzekutojnë si armik. Një lloj si me konë ushtari Miloševićit. Nëse ti ke dëshirë të bësh i tillë, unë nuk mund të bëhem i tillë, se nuk ma lejon ndjenja ime, detyra ime, funksioni që mbaj dhe hierarkia të cilës i përkas. Prandaj, jep urdhër të kthejnë mbrapsht ata dhe mos u merr me punë, mos e thello tradhtin më tutje. A unë e di kush ma bën këtë punë. Kush ta bën këtë punë? A mua këtë punë ma bën Azem Sylla. Dhe dëgjoj, nëse ke ndonjë problem me Azem Syllën, unë nuk jam çdo dhënë si Azem Syllës. Shko takoj Azem Syllën dhe bisedo me ta dhe sqaro me ta. Por municion, armatim dhe pajisje ushtarake nga Kukti drejt Tiranës, sa t'jem gjallun, nuk lëviz asnjë santim. Megjithatë tha unë të falenderoj çfarë ke bërë dhe bën për Kosovën. I thash Halil, unë do t'i pranoj përjetësisht falenderimet vetëm nga luftëtarët. Halil,
lam të mirë. Rast, telefoni, atë ditë e sot, unë as nuk e di ku është, as nuk kam komunikuar me ta. Personalisht, s'kam gjë me ta, realisht ka rëshqitur rënd. Realisht ka rëshqitur rënd me këtë urdhë që ka dhënë. Realisht ka rëshqitur rënd kër bërë bashkëpunëtorit e Zemës. Kur ka marrë përsipër tjetë udhëheq i ushtarëve të vjedhur rrugëve për t'i stërvitur me parulla anti-shqiptar. Megjithse unë i thash lam të mirë, Halil Bicaj, megjithse i thash mos e thëllo më tej tradhtim, Halil Bicaj edhe 3 ditë nuk hoqi dorë nga tradhtia. Kupton apo jo? Dhe aty kam pa unë se sa e fuqishme është ndjenja e detyrës dhe sa e rëndë është për një kuadër që bëhet rob i dikujt tjetër. Por, sidoqoftë, për ta vazhduar rrjedhën, mas si mbylla bisedën, dola i thash mora kallashin. Hajde Ahmet, i thash, të shkojmë. Ahmet Alushan, i gjitha atyre dy tjenëve tjerë. Ku të shkojmë, thanë? Shkojër të një moj atyre djemëve atje në Kalimash që mos të lanë ty me kaluare. Kuptën apo jo? Mora kallashin dorë edhe seriozisht e kje. Po, hajde. Shkojë të një moj djemëve. Unë makinë për para, ata në makinë mas me, aty në Kalimash të ura. Shkojmë ke ura, kolona këtej, efektivat aty, këshin vënja 2 piskawera ata djemët e urës që i bënin dritë urës. Ndërkohë ishin edhe dritët e makinave, kështu dhe aty ishte bërë dritë dunjaja, kuptate. Edhe unë kallashin dorë, drejtë në urë, mes dritës. Këm vetë mes dritës më ka njoft atat pritës, atat blokimit të urës. djemë të uqykës. Djemë të uqykës, po. Ka dale shefi tyne, komandanti tyne, që unë edhe sot nuk e di, cili është aja, nështë mund të kem taku 100 herë, nështë mund tjetë nga djemë që unë kam shumë konsiderat për të, po nuk e maj men cili ka qenë atë natë, se s'kam pas kohë me maj men portret e njerëzish, a kupton? Ka dalë ai shumë i shqetësuar dhe ka ardhur tek unë. Më thotë, babush, ne kemi zbatuar vetëm urdhrin, sepse mendoj tani se ky ka ardhur për të hapur rrugën edhe për të shkuar dhe u ndodhi një pozitë bosh ai djali. Më kupton? Ne kemi zbatuar vetëm urdhrin. Atëherë, unë për t'i dhënë zemër gjithë ekipit që kishte bllokuar, dhe shumë mirë keni bërë. Jo një kolonë pas një fishek nuk duhet lejo të shkoj drejt Tiranës. Unë erdha t'ju një më juve, të mos lejojmë të na kaloj as një fishek drejt Tiranës. Në urë, mes të urë. Atëherë Ahmet Alushani vjen, rob. General të ta mund t'i kthejmë makinat aty sipër. Në mend, shiko, nëse ka pas me hile torë të ketë. Më kupton? Nuk do ta paragjikoj, se unë e kam dashur Ahmetin edhe dua edhe sot e kësaj ditë, s'kam gjë me të. Po nëse e ka pas me hile që gjëja të kalojmë aty sipër për të kthyer makinat edhe t'ikim, nuk mendoj se mund na ikin, sepse ne i zinim brap. Por problemi është që nuk e di çfarë ide mund të ketë pasur. Si ta qoftë tash, jo Ahmet. Makinat të kthehen gjitha këtu, ku janë, në vend, dhe të shkojnë dërpat. Edhe u kthyen makinat të gjitha. Zati dej në orën 5 kthimi makinave, që ishin 20 ma unë, nuk ishin pra, u kthyen makinat mbrapsht, ata para, unë mbrapa, dej në fush dugajin, ato funë ndërpar, nuk shkuvan kuks. Ndërkohë, vumërojet, doli dritë, a erdha Ahmet Alushani në divizion, me gjitha ata 2 vetët e tjerë. Më lejo t'iki. O jo, Ahmet, mos bësh shaka. Më lejo t'iki. Aty thash kam parë sa e rëndë është kur njeriu bëhet rob. I shkonin lot të Ahmet Alushani për mjekve. Pse nuk më lenë zbatoj urdhrin e Halil Bicaj. Lot Pashane, të qaj burri, koloneli, shumë e rëndë veç. Ahmet bre, se bre ngushtohesh, me dhikeq, më dhejmë. I dhe zgjo Ahmet. T'jap fjallën që një ditë ke më ardhë me më thonë faleminderit që nuk më le ta ekzekutoj tradhtinë, e ta zbatoj tradhtinë. Dhe beson ti që ai ka ardhur, mas lufte, një ditë ke shpjegime?
e kemi nejt një paradite, dhe shamet që ke ardhë unë. Me të pa, mos ke ardhë me thonë faleminderit që s'lash me të rëdhu. Edhe për atë, bravo të qofti, thash. Më kupton apo jo? Në deri këtu shkon problemi. 3 ditë ka nejt. Pas 3 ditësh, një ditë isha nxyrë, ditën e 3, hapet dera, hyn marshala. Një oficer që ishte në atë kohë shef logjistike për operacionin Shigjeta. General thot se më kanë ardhur ata të Kolshit, më kanë thonë që hajde merr armatimin, municionit, pajisjet, çka ka aty në makinë, në makinat e tyre, se tani u kishin bë protestë shoferat atyre. Shoferat u kërkojnë para si frangu pulën, na kupton apo jo? Mi po tani u bën 3 ditë dhe thonë jo, na bien gomat ne, nuk mund të mbajmë më ngarkesën pa shkarkuar. Tani o na shkarkoni, o ta hedhim diku. Edhe u detyruan ata, e thrasin Markun. Ai tash a kështu bë puna, po. Ikni tani, organizoni punën. Por, gjithçka dua ta marrësh me inventar, me dokument. Ti marrës, ai dorëzues. Gjithçka dhe nisi drejt frontit sipas nevojave që ke në vazhdim. Dhe gjithaj material u dorëzua Mark Shalës në Kolsh. Pastaj se si ka lëvizur, si ka vazhduar, nuk jam magazinera, se mor me atë punë. Unë në procesi, kështu ka lëvizur. E mas që unë erdha në Rafsh Dukagjinit, takova Ramushin, pas 9 qershorit, u ktheva diku nga data 23 qershor, 99, mos qofsha kam 23 a 24, nuk e di, po ka qenë ditë e diel. Tani se cila është data dhe dita ka qenë e diel. Një kolon, 25-30 makina, ishte ndaluar nga policia jonë ushtarake dhe policia e rendit në Tropoj. Bërë mësut nuk e vërrez dëshmorve. Ke parasysh vërrez dëshmorve bërë mësut poshtë qytetit? Po. Munat maloren aty, ishte ndaluar kolona. Realisht dhe në atë moment, kolona kishte ardhur jashtë vëzhgimit tim. Aty, hynin në vëzhgimin tim. Që është kjo kolon, në thonë që jemi ushtat e ushtrisë timtar të Kosovës. Rreth 250-300 veta kështë. Makinë. Tarmatos. Komplet. A kanë komandant? Po, kanë një emër. Jo, nuk është e komandantit tyre. Në gjeni komandantin e Erbatit. Jo, nuk është, ky është komandanti kolonës. Unë dëshëm shoh, ku është Tahiri, sepse Tahiri ishte komandanti atyre. Pas ka ndodhur, Tahiri pas ka bërë një marrëveshje me Tiranën. Se këta u pat ngrabit sa mortaja në depo në Tiranë, një repart ushtarak. Do raketa, nuk e di që u pat ngrabit. Dhe këto pas kanë qenë në mbrojt, më morshit, pas kanë qenë në këtë repart. Këta u thonë që Ministri Mbrojtjes që ne t'i kthejmë këto, sepse i kemi ble, nuk e di ku i kemi ble, ne jemi gati t'i kthejmë, me kushtet na përcjell shtikim në Kosovë. Ministri Mbrojtjes, Hajdar Aga, me gjithë ministrin e brendshëm, i futi me atlet kësaj pune. Po, thonë, si duket entuziazmojnë, marrim që ato armë tona, të fusim debati ku qenë, dhe le t'ikin këta në punë të vetë, adjet na heqen qafe. Po, thonë. Edhe, marrin mortajet ata, marrin armatim pajisjet ta që kishin, hipin makinave, s'kishin faj ushtarë të shkret, ushtarë ishin ushtarë, hipin makinave për Kosovë, të shoqëruar nga policia ushtarake dhe policia e rendit. Mi po policia ushtarake dhe policia e rendit i shoqëron nisën darkat, natën, për të kalu natën ishte puna, kalu natën. I shoqëron deri në fushazh te një lokal bora, nëse keni parasysh aty lokalin bora, deri aty shoqëron. Dhe aty ata pësht ikin për Tiranë. Si duket ashtu kishin urdhën ata, se nuk do të konfliktoheshin ata. Kupton apo? Ikën për Tiranë. Tani se ku janë trupa qenë këta unë nuk e di. Sot po thonë që kanë qenë trupa institucionale, unë se ku kanë qenë të institucione nuk e di. Sepse institucioni ishte qeveria përkohshme e Kosovës dhe ushtria qendrore e Kosovës. Ata nuk ishin pjesë të kësaj. Dhe Serbia kishte ikur, Kosova ishte shliruar. A më kupton? Tani këto forca ishin ilegale, realisht.
Dhe thonë që thash kur ikin policia këta nisën në qaf malit, në Fiers, për Baramsur, aty nalin njerëz djemtë tanë, dhe ata prezentojnë ushtarët të UÇK-s, u thash unë nuk i njoh. Të më tregojnë kush është komandanti i tyre. Komandanti i tyre ishte një emër i panjohur që nuk e di as sot e kësaj dite se më e mend se ka qenë. Nuk është ky komandanti, u thash, se mora vesh unë pastaj që është reparti i Brojës Mamursit, reparti i Tahirit. Thash, por më shpjegoni, ata thanë, jo, ne jemi ushtarë Tramush Haradinajt. Ashtu? Po. Mirë, thash. Ndërkohë, tani unë ndodha në situatë vështirë. Sinqerisht, thënë. Mora në telefon Agimin. Agim Qeku. O, Agim, është zhvillu kjo situatë. Çfarë të bëj? Agimin atë kohë ishte në Prishtinë. Ola babushta, s'di që më të thonë. Nuk kam asë një lloj ideje se si mund të zgjidhet kjo situatë. Thash, kjo është problem i rrezikshëm, sepse këta janë forca ilegale. Vinin aty, mund krijohet në kasaphan, unë nuk mundem me lëshu. Prandaj shikoj këtë punë, valla nuk di. E mora Ramushin në telefon. Jo në gjallë të dy ata, kupton. Thash, Ramush, kështu. Edhe ai dha të njëjtën përgjigje. Nuk di ç'është me të mësu me vepru. Të dy u tërhoqën me fjalë. Jo tërhoqën, se ashtu po vërtet nuk dinin se ishte problemi shumë delikat. Dhe mirë, thash, kërkova ministrin e mbrojtjes, ministri i mbrojtjes nuk gjinej. Kërkova ministrin e rendit, ministri i rendit nuk gjinej. Tani ti pyes ata si të veproj. Kryeministri ishte në Korçë atë ditë, në një vizitë në Korçë. Me kryeministrin në Korçë kisha qenë lidhur, ai ishte duke vizituar instituciona, ishte në popull, apo ku ishte. Me marr presidenti s'merret me këto punë të vogla, presidenti ka probleme të tjera. Me marr ai thoshte, po a edhe për çto duhet të merrem unë me lëvizje të 30 makinave? Kupton? Dikur ju them atyre të Ministrisë së Mbrojtjes me mëgjet me çdo kusht, kudo që të jetë Ministri i Mbrojtjes. Përfundimisht Ministri i Mbrojtjes del në telefon. Zotë ministri, thash, më po një kolon kështu i thash, si të veproj burri fort, thash, ma keni bo peshqesh ju mu. Tani Luani, se i duket kishte pas qef që kjo kolon të kaloj, adi më të nasjesë probleme, jo se kishte në interesa për punë, por nuk e ka vlerësu ma të vlerësimin tim, se Luani civil o burë. Nuk dia se që do të thot një strukturë ushtarake organizuar, të futet në një shtet, 300 ushtarë të armatosur, që nuk dia çfarë plani, çfarë programi kanë. Të futet në një shtet që sapo ka dalë nga lufta që mazalla mos pyet se çfarë mund ndodhi. E pa folur që mund të ketë edhe disa skuadra, disa banda të tjera këtu mrena, të organizuara që presin të kërcasë diku që të kërcasë edhe në të tjera. A kupton apo? Këto është probleme shumë të rrezikshme. Sinqerisht këta që i analizojnë sot me shumë gjaftësi dhe thonë bara. Duhet të kenë kujdes. Ta matin mirë, hapin dhe metrin dhe fjallin kërë thonë. Po t'jetë puna ne të lejojmë, po t'i lejojmë një 300 starë të armatosur të na vinë në hynë Prishtinë. Edhe të shojmë pas të se shfar notë, s'duhen ma shumë. Prandaj është shumë problem kjo, se analizojnë disa kështu në pikëfamje thjesht, si gjanë e nivelit fundit. 300 tifozë të futbollit ta bojnë karashmak një qytet, jo 300 armatosur, po. Edhe, kur ata thamë ne jemi ushtarë të Ramush Haradinit, kjo më gëzdoj shumë. Atëherë ju thash, ju thoni, dorëzoni armë në depot brigadës Baramcurit, shkoni të pa armatosur të Ramushit, i thoni Ramushit lidhet me mua në telefon, dhe unë ju garantoj, për 2 orë do t'ju bja armë në Glogjan. Për 2 orë do t'ju bja armë në kazerma. Po pa marrë Ramushin në telefon, jo. Shkoni rështohuni për para tjetë, më thot Ramushi, dërgomi armë të ushtarëve dhe në kjo se armë nuk ju vinë për 2 orë, për gjithë jam. Në asë një mënyrë jo nuk i dorëzojmë armë. Damur, deri në orën 6 të darkës. Në orën 10 para dite, në 6 të darkës. Kër ka ora 6 të darkës, kanë thënë, ne i dorëzojmë armë me kusht. Ti dorëzojmë babinë. E ti ku babina?
Unë po? Atje për te Baramcurit, rrugës për në Qafmorin për me dalë në Kosovë, por diku afër 3 vjetër. Dakor, tash. Dakor, ti thash, veç se edhe në qoftë se duan ata të lënë një magazinet vetën aty, le ta lënë magazinet vetë, veç se rojet e kazermës t'jenë policë të shterak tonë. Më kupton? Magazineri vetë, le të rrisë, nuk kisha nëjë natë me ta unë, por vetëm dëshë mos me leju që të mbohet me skandal në Kosovë në atë moment. Dhe ata vazhdojnë rrugën, në Babin. Sa mbritën në Babin, thanë, jo, nuk i dorëzojmë armë, se si duket thanë, e bom gjysë me rrugës, thanë, edi. E gjysë në futën në marinë, në qafë marinë dhe ikëm. Jo, nuk e dorëzojmë. A, thash, jo, pa dorëzojmë, asë një hapë më për te, asë një hapë. Dhanë murë. Në orën 9 të darkës, më merë në telefon, ky Fatmir Haklaj. Ka qenë atëhere, kështu komandant policë Shëmbaramcor. Nuk e di, këtë gjuhë për Fatmirit. Edhe kam dëgju shumë mirë. Merë në telefon Fatmir Haklaj mua. Generali thotë, si të veprojmë? Pse i thash? Atë zbatojmë urdhrin tonë, atë bëhemi të pasur. Kjo më stopoj, më befasoj, sepse ai nuk ishte vartësimi. Ai ishte polici i rendit, komandanti i policëve, komisariatit. S'ishte marrëdhënie me mua, po ai tani ishte bo bashkë me policia e rendit, policia ushtarake. Ishte bo bashkë për të kryer detyrën aty. Me i thonë Fatmirit, zbato urdhën tim, Fatmiri mund më thoshte mua, unë po bëhemi pasur, general ti vazhdo, folti atje se e ke mirë. I thash shoh Fatmir, po pyet një mërbir zemrën, si të thot ajo veproni, se s'dita që me thonë tjetër unë. Qeshja djali, era me të pasë. Ha, tha. Polo burë, folë, që të bëjmë, tha, se metëm këtu, tha, gjithë ditën, tha, s'kemi hangra as bukë, që nga mëgjezi dhe i tani. I thash, më prisni edhe gjysmore. E mora Ramushin në telefon, Ramush si të veproj. O babushta, unë kam gjithë ditën që rri duke menduar për këtë punë, tha. Nuk di asnjë si të veproj, po unë po mbledh ushtërinë, po dalë në Morin, sa të hynë, po i qarmatosi vetë, tha, që të bëjë unë i shketit tani, dhe s'po di që të bëjë, tha. A i thash, Ramush, mos e luj ushtërinë. Pse, tha, nuk kanë marrë këti. Aty e mora veshun që mund në ndodhë të nëjë përleshje, se nuk bëhet me forcë kjo punë, a kuptu në bëjo. Nuk kanë marrë këti, thash. Te din, më tha mua, edhe unë mbyllë, kaq, biseda. E marrë këtot policisë ushtarake tim, e thamë, dëgjoni këtu. Ju thoni atyre, pa u taku generali, jo nuk hynin në Kosovë. Kthehuni prapë dhe hedin Kukës. Edhe i kthejmë prapë sa ta, një autoblind për para, një mbrapa. Kthehuni njësë autoblindat tjera. Po ju vuna në kusht, jo ka Helqani. Nga qafa e malit, se dëshëm prapë mos më bëjnë në numër, ka qafa prushit, bërë, s'ishem tu ka pytas me ta unë, më kupton, nga qafa malit. Edhe në këty, aty, qafë malit, në qafë malit ju nëzore edhe 2 autoblinda tjera, se s'dëshëm të më shpëndaj njerëzit rrugëve, se s'dëshëm të kërë banda ka qakë. Aty, në orën 9 të mëgjesit, në Kukës. Kur ka nërë në Kukës, më thonë jemi në Kukës, të po s'kemi karburant. Furnizojni të një karburant se kam pare vetë, atë thash. Pagojnë pare, furnizojnë makinat të inkarburant, por mos të zbres asë njeri nga makina. Edhe në qofë se duan të marrin në gjo, vetëm një person për makinë mund të zbresi për blet diçka. I parë matosur. Në regull, thënë ata. I furnizuam, thënë, që të bëjmë tani, vazhdo në rrugën për përbregi, thash. Isha në zyrën, kisha blend të goshe me ta, isha të marrë matë punë. Kisha biseduar me të Sinanin, që të bashkëpunonte me këforin Gjerman në Morin, për të vepruar që mos të në ndodhte në ekses brenda Morinit. Edhe, vazhdojnë rrugën aty. Kër erë në Morin, më thënë mbrit në Morin, ku të shkojmë, ata ishin të i prit këtu, ta iri me njështë e vetë dhe këfori Gjerman. Ku të shkojmë, thash, largoni autoblindat e para, thash u thoni, kjo e rruga për në Kosovë, rruga në barë. Largoni autoblindat e da, u fut në makinat në Kosovë. U fut në makinat e parë në Kosovë, i ndali ai Gjermani, zbitin tokë,
Shë një në tokë, ishtë një qafjetën, ishtë një kapelën. I këthëm civila, e direkt. Po mori ato. Kalo makina e parë, e dytë, e tretë, e direkt e fundit. Si civila tani ajo tha, shkoni ku të doni, se na ishtë ishin të dëmë shumë mata, le të shkoni nga të doni, s'kishte ne problem. Ata vazhduan rrugën kolonë, nuk u shpërndan, ku di pse, si duke thjesht për rit, për rit, se ata si ishin më ushtarak, ata u shpërbën, vazhduan rrugën kolonë, në Dukagjin atje, i ndalin ushtarët e zonës operative të Dukagjinit, se po ju ku shkoni, po shkoni në për shtëpia, pse vini vërdall. Do shdoni këto makina, se këto makina janë ushtarak edhe në të Kosovës, ju rreshtuan makinat në parkun e zonës operative të Dukagjinit, ishin makina të reja, ata makina mrekullueshme. Njerëzit shku nga shtëpiat e vet dhe u bëll ky problem pa asnjë lloj eksesi, domethënë nuk pati asnjë lloj shqetësimi. Kështu që ka pas momente edhe që më kanë akuzuar më për punë, kanë thënë na ke prishur strukturat institucionale, po kjo ka qenë bankë, nuk ka qenë strukturë institucionale. Unë e di që domethënë institucion, se kam shërbyer shtetit 40 vjet dhe di si funksionon institucioni. Nuk funksionon institucioni me banda dhe duke i kthejnë në rrugëve. Ajo ishte një bandë shumë e rrezikshme dhe nëse do të kishte hyrë në Kosovë, ju garantoj, do të ishte krijuar një vatër lufte civile dhe nuk e di cilat ishin synimet e mëtejshme në atë moment këtu. Pavarësisht e kishte të forca ndërkombëtare. Se forca ndërkombëtare nuk kanë ndarë në Kosovë me uvrare, kanë ndarë me vendos qetësi, me atu njerëzit. Po jo me luftu me banda, me ardhë vërdal. Ata do vriteshin shqiptar njëri me tjetër. General, mujna me bisedu shumë edhe ma gjatë, po besoj që kemi dikun 4 orë që kemi bisedu, du ta bëj një pyetje me përmbyllë emisionin. E di që të ka gëzu pa dyshim liria, pavarësia e Kosovës e gjithë shka, s'po folim për anën pozitive, sepse realisht nga gjitha të këqia që i ka përjetu ky vend, nga gjitha gabimet që në bo, 2000 vjetë shqiptarët e Kosovës nuk kanë qenë ma mirë në aspektin e lirisë. Kur s'kemi qenë ma mirë, s'na rraf kush, s'na fynë, s'na poshtron as një ushtarë. Niveli më i lartë i kombit shqiptar që është arritur në gjithë historinë kombëtare shqiptare është ky sotmi. Absolut. Por ai është gëny me një pjesë të ish miqve tu, të shokëve tu, të bashkëpunëtorëve tu, që në mënyrë marramendse në pasuru mbas lufte. Burrnisht të them, askujt nuk ja di pasurinë që ka. Tani është bë rrit çështja e korrupsionit. Është bë rrit, tani është bë rrit, domethënë A don me ta thjeshtësu pyetjen? Okej. Është bë rrit çështja e korrupsionit. Dhe për secilin mendohet që është i korruptuar. Problemi shtrohet që ky lloj rriti nuk duhet t'i vishet gjithkujt. Unë nuk pastroj askënd. Personalisht do ta ndal shikimin me 22 qershor të vitit 1999 për të portretizuar djemtë e luftës. Pas 22 qershorit nuk dua të merrem fare me portretet e tyre dhe kur në jetën time s'kam përshkruar për kërkën nga djemtë e luftës pas 22 qershorit. Jo se i paragjykoj, por se s'dua të bëhem pjesë abuzive. A më kupton, askujt. Unë kam pas mundësi të jem pjesë e partive politike. Çdo partie po të ishe më ofruar, më kishte pranuar. Kam pas mundësi të vej portretin në përshtylla për të bërë deputet, jo një herë, po shumë herë, ndoshta edhe isha bërë. Por kam marrë mbi vete pjesën për të qenë qytetar i nderuar, një ushtar i mirë i vendit tim, që të qëndroj me atë emër që më ka vënë nëna dhe që jam munduar ta trashëgoj me lezet, jo pa lezet, me aq sa kam ditur unë. Dhe unë i bëj shumë shërbim emrit, Milaim, sepse kam një bindje. Emri dhe pasuria nuk shkojnë bashkë. Kush nga djemt ka vendosur ta humbas emrin, e garantoj që ta humbas, le të ver pasuri. Për mua emri është pesh shumë më e madhe se gjithë pasuria e botës. Unë do të bëj një pyetje ty tani.
A di ti kush e ka ndërtuar Amerikën? Ha? Po mendon si individ apo Nuk e di, ti a di. Të pasurit apo jo? po? Ha? Po vetëm Pasurit e ka pasurit, po ndërtuar. sigurisht. A u dihen emrat? Asnjëherë. Asnjëri. A ka investu në Amerikë, qoftë edhe 1 cent për ndërtimin e Amerikës George Washingtoni? Ha? Nuk ka investuar. As 1 cent, po të them, nuk ka investuar. Mi po është George Washington. Një shtet ka marrë emrin e tia dhe kryeqyteti ka emrin e tia, apo jo? Sigurisht. Pra, nuk pasuria. E ke pa që kanë bërë pajën rumllak? Pse kanë bë? As kanë ditë me bë me qoshe? E kanë bërë rumllak që kur e kanë krijuar, që të rrugullohet. Preke unë, këtë tjetër, më të zënë dhe në kërkun. Pasuria nuk është vlerë. Pasuria në nivelin që duhet është mjet jetese. Mbi nivelin që duhet është skorje, që nuk hynë punë kërkujt, dhe që mbush vendin kot. Më kupton? Por kjo është një mrekulli, sepse duhet të smur dikush pas paras dhe pasurisë, që të punojnë sa të tjerë, të hanë bukë në familjet e tyre, ata njerëz që janë nderuar dhe të ndershëm dhe që jetojnë me djersën e tyre. Kështu që edhe në sa të smur janë nga djemtë e luftës, normal që ne do të kishim ca të smur, sepse nuk mund të kishim ne gjithë shnosh. Pse duhet pretendohet që gjithë ata të smurë duhet të jenë jashtë radhëve të luftës? Ha? Dhe gjithë ata duhet të kenë pasuri. Ndërsa këta që kanë qenë luftë, jo, duhet të jenë të varfër të gjithë. Jo. Le të kemi edhe ne ca të smurë. Mirë, le të bëjnë pasuri. Humbasin emrin e vet, i shërbejnë Kosovës, le të ndërtohet edhe Kosova, edhe me paret atyre, se këtu ngelen paret. Më kupton? A unë shikimin e kam ndaluar në 22 qershor. Dhe prej aty, more Milaim, e disa të mëdhej më duken mua këta djemë të luftës, kolosa. Të gjithë 3 metra për pjetë. Më kupton? Më nuk më intereson sot që bën Hashimi. Veç atë djalin e luftës, me kallash që e ka pas emrin Hashim. E dua kaq shumë sa jam gati të des për ta. Ndash për tjetër. A më kupton? Kjo është koncepti im. Kjo është vizioni im. Mora emrin e Hashimit për të thënë për gjithë, nuk e kam me adresë personale, a kupton? Po më që është në krye të shtetit sot. A je krenar që këta djemë edhe arritën me shpallë pavarësinë në parlament? Shko. Më ke krijuar një situatë vështirë. Nuk e di, a është për publik, a është personale kjo? Për dyat. Jo, e them kështu pse. Se kam një kënd vështrim për këtë çështje. Për mua pavarësia është firmosur në 12 qershor të vitit 1999. Aktet le të bëhen. Kupton se të kallëzoj edhe një moment tjetër që ta kesh ti në konsiderat. Aktet le të bëhen, po unë e kam ditë se kam aq vend sa kur ditën e shpalljes pavarësisë së Kosovës të jem në lozhë atje duke e parë atje. Se si po veprohet. Nuk e pata atë fat. E ndoqa nga shtëpia ime televizion. Por nga shikimin televizion, ti je gazetar dhe mund të kesh filmuar edhe atë ditë, kërkoje ta gjesh një moment filmik. Kur shkon për të firmosur deklaratën e pavarësisë Bujar Bukoshi. Përqafon Fatmir Sejdiun, i jep dorën Jakub Krasniqit dhe i tund gishtin Hashim Thaqit. Është pamja më shëmtuar që ka ngel kujtesën time. E fala atë pse s'qesh aty. Por jo këtë lloj skene. Ti e gazetar, ke filmuar, ktheje shikoje. Si e ke filmuar këtë moment. Më kuptove? Nëse e more mesazhin e pavarësisë, kuptoj. Nëse se more, kur mos e kuptofsh. S'më intereson fare. E dyta. Tani, kur erdhi viti 2004, unë po e ndjesha se po më lëkundeshin këmbët. Se vjen një ditë që njeriu duhet të ndërrojë pozicion.
e dishëm që do të vinë një ditë që unë duhet të dalë në lirim. Dhe shifshem se Tirana dhe Prishtina nuk po hapshin shtegun që uniforma ime të lëvizte lirisht në gjitha trevat, publikisht. Dhe dini që bëra një ditë? Bëra një veprim të tillë. Me datën 4 mars të vitit 2004. Vesha uniformën e generalit, largova nga detyra e shoferit të makinës time të funksionit, shoferin tim, mora djalin e dytë timin shofer, që ai habiti njerëzit se nuk ishte ndodhur ndonjëherë që unë të merrshëm shofer djalin, kur kishëm luajtur me detyrat funksionale të njerëzve duke qenë në detyrë. Dhe thash dinë mirë se kam ca punë. Dhe i bë makinës me djalin, me gjithë makinë me targa ushtrie, me uniformë veshur, prej Tirane, në Morin, te Grandi në Prishtinë. Kërkush s'm dali. Hyna në Grande, fleta atë natë, të nesër në mëngjes, vesha uniformën për prekaz, me datën 5 mars. Shkova e nderova me uniformën e generalit të Demjeshari dhe shkova në kullën e Jasharëve, brenda kishte qenë Agim Qeku me një grup kuadrosh, i cili kur hyra unë ishte duke dalë, e takova me dorë, piva i kafe me Refat Jasharin në medjem të tymërën në kullë, dhe kur dola, përballë meje po vinte Hashimi me ekipin e vetë për tyrë brenda. Kur më ka pa, unë alë. Sa baca, s'ke friga? I thash, boll vallahi. Po qysh pra? Thash, nuk kam kohë me të prit ty të bësh ligjin. Unë po vazhdoj, ti bën e ligjin, hajde mrapa. A më kupton? Dhe kalova tutje, pa ta fat që kur shkova për të firmosur aty në moment po vinte Ramushi me Recep Selimin e tjerë, ata u nalën, bile mas i kalun dikush i tha që nga generalet e sipër atje ke ai Rifat Bejta të duke firmosur atë librin e përshtypjeve, dhe Ramushi u kthy mrapsht, prej aty ku ishte erdhi, Samirja pas ke bo më, tha, u detyrova i thash, s'kisha qa bënja. U takova për qafu, u përshëndetëm, pastaj unë me veteranë bëra dhe një gjiro në për Skënderaj, në për qytet, kështu më uniformë, se këshin qef ata, edhe i kam punë time. Ta kalzova këtë episod për të thënë që ju keni shpallu pavarësinë. Po, a jeni zotë me që keni shpallu pavarësinë? Të më ftoni mua në një ceremoni zyrtare, të vi me uniformën e generalit, se unë kam të drejtë ta veshi. Kam të drejtë ta veshi. Dhe të siguroj që e kam në Prishtinë. A morë vesh? Në mora vesh, inshallah morrin vesh edhe ata që e kanë dorë këtë punë dhe të ftojnë general faleminderit shumë, qose ke edhe diçka me thonë për fund, lirisht shumë faleminderit që keni pranu të jeni në këtë rrëfim ekskluziv për emisionin Pa Rrotlla. Faleminderit, me lajm, ju keni bërë shumë emisione me shumë njerëz, keni mjaft informacione, keni mjaft filmime, të lutem jepi ato që duhen dhënë sepse kanë shumë rëndësi. Të thash, unë me gjithë se isha ai që e kërkova atë ushtarin se ma sillnin në zyrë, e pash për herë të parë atë ditë që ti edhe në emisionin televiziv, sepse nuk isha pse merresha me ta, por unë ndjeva që vërtet me atë filmim ti mua më ktheve edhe një herë në luftë. Më ktheve vërtet në luftë. Më solle komplet luftën në vizion, në mend, në tru, në gjithë shka që kishte. Më thënë, të falenderoj për këto që bën, sinqerisht të falenderoj dhe të uroj të kesh jetë, shëndet dhe me gjithë ekipin tënd të japish sa më shumë për vlerat e luftës. Dëgjon, kam thënë, them dhe do të them. Floriri të kombit shqiptar janë djemt dhe vajzat e ushtërisë qëndrimtare të Kosovës. Ata që rrëmbyen armët dhe i dolën Zot atë dheut të tyne me forcë. Ju siguroj, NATO në ndihmoj, do ta falenderojmë. A, ndihmoj veten, B, në ndihmoj ne. Asnjëherë nuk duhet të ndrojmë pozicionet e këtyre germave. A, ndihmoj veten, B, në ndihmoj ne.
Ta keni parasysh këtë. Kjo është një përfundim profesional, nuk është një përfundim diletant. Kushtë doj, hajde të ulemi, të bëjmë bilancet dhe të dalim në përfundime që duhet. Babosh, faleminderit shumë, unë të kam kthy pak të lufta, ti më ke kthy shumë tek fëmiria ime, që unë jam rrit me Shqipërinë, me dashurinë për Shqipërinë, dhe jam krenar që kam thonë në vitin 1983, është film dokumentar, vetë sa isha ratis nga Kosova, që Shqipëria është dhe do jetë për jetë e motë nana jo në dy fesh të ne shqiptarëve të Kosovës. Republika e Shqipërisë. Shqipëria si tërsi. Unë po them Shqipëria si tërsi dhe për mu s'ka kur kom kosovar dhe shqiptar, po jemi një kamp. Absolutisht. Shumë falenderit, shumë falenderit. Falenderoj, respekt për atë që ke dhonë për Kosovë, për gjithë djemë të Kosovës. Askujt si kam dhënë asgjë. Jam munduar të kryej detyrën. Mos harro. Në oborrin tënd është një gishtë dhe imi. Falenderit. Në oborrin tim është një gishtë dhe yti. Dili Zot. Unë temi do t'i dalë Zot, ku do që ta ketë. Edhe të kam ftu në shaj respekti për krejt djemët dhe vajzat e shtetit shqiptar që kanë qenë pjesëtar të UÇK-s. Nderim edhe për atë. Shumë falenderit, të nderuar teleshikues, ky është rrëfimi ekskluziv me Babushin, si që kemi qujtë ne gjithmonë në luftë me generalin Kudosi Lame, rrëfim që për shumë gjëra për herë të parë ka fol në studion e emisionit Parrotlla. Edhe njëherë falenderit shqiptar kudo që jeni në përbot, falenderit ju mërgjimtar dhe falenderit ju të nderuar teleshikues që na përcjellni përmes valëve të Radio Televizionit Kosovës. Deri javën e ardhshme, mirupafshim.